Të nderuar shikues, selam aleikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Mirë se erdhët përsëri në emisionin Perla të urtësisë nga i dërguari i Perëndisë. Falenderojmë Allahun xhaleshanuhu që na ka zgjedhë dhe na ka bërë musliman, paqja dhe mëshira e Allahut qofë mbi profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij fisnike, mbi shokët e tij besnik e mbi të gjithë ata që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Kurani është fjali Allahu Gjeleshanu që përmes melekut Gjibril i është shpallur për pejgamberit të ti, Muhammedit sallallahu aleyhi sallem, në kozgjatje për 23 vjetësh. Hadithin ndërka që është gjithë shka që Muhammedit sallallahu aleyhi sallem ka folur, ka vepruar dhe ka pëlqyer. Në fjalë të tjera përmes hadithit shprehet e tër jeta dhe veprimtaria e pejgamberit sallallahu aleyhi sallem. Nga kjo shihet qartë se Kurani dhe hadithi janë burimet themelore të Islamit. Prandaj nuk është për të habitur fare pse interesi për njohjen sa më të thellë të Kuranit dhe hadithit nga ana e dietarëve islam, por edhe më gjerë prej kohësh ka qenë dhe vazhdon të jetë në qendër të vëmendjes. Pikërisht për këtë gjatë minutave në vazhdim kemi të ftuar në studio Hoxhën e nderuar Metush Memedi, i cili do të flasë më tepër lidhur me hadithin Shtyllat e Islamit. Nga Ebu Abdurrahman Abdullah ibn Omer ibn al-Hatabi radhiallahu anhu transmetohet të këtë thënë: e kam dëgjuar të dërguarin Allahut sallallahu aleyhi ve sellem duke thënë: Islami ngritet mbi 5 shtylla, në të dëshmuarit se nuk ka zot tjetër përveç Allahut dhe se Muhamedi është i dërguari Allahut, në kryerjen e namazit, në dhënjen e zeqatit, në të vizituarit e qabës dhe në agjerimin e Ramazanit. Sa për ndëgjuam hadithin shtyllat e islamit. Hoxhë nderuar, selam aleikum dhe mirë se në erdhe në studio. Aleikum selam, mirë se u gjetë. Pikërisht për fillim, do thotë do të kishim pasur dëshirë të ndëgjojmë diçka më tepër lidhur me transmetuesin e këtij hadithi. Bismillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Faleminderimi dhe lavdrimi i takon Allahut fuqiplot, atë faleminderojmë dhe vetëm nga i falje dhe ndihmë kërkojmë. Paqja dhe mëshira qofshin mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij të sinqertë dhe mbi të gjithë muslimanët që do ta pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Do të thotë sikur që dëgjuan televizionistët hadithin Shtyllat e Islamit, këtë hadith e transmeton Abdullah ibn Omeri ose Abdullahu djali i Omerit radhiyallahu anhu, ka qenë sahab. Ka qenë prej sahabëve, ka lind pas shpalljes. Ka lind pas shpalljes dhe qish si i ri apo i vogël e ka pranu fejën islam. Se i përket Abdullah ibn Omerit nuk ka marë pjesë në luftën e Bedrit edhe në luftën e Uhudit, jo për ndonjë shkak shumë të madhë, por për shkak se ka qenë i ri. Ki sahabe ka qenë hafiz i Kuranit si kur të gjithë sahabe tjerë, edhe i ka transmitu 1630 hadith. I transmiton 1630 hadithe dhe ka vdek në vitin 73 hijri, do të thot atë ditë që ka vdek i ka pas 84 vjetë. Sigurisht të thot se hadithin e fjalë shtyllat e islamit do të ka, do të thot edhe shtyllën vetë që është shahadeti. Do të kishim pasur dëshirë të ndëgjojmë diçka më tepër, do të shka të thot shahadeti dhe sqarimi dhe lidhër me te. Po, sa i përket shahadetit, të gjithë muslimant e kanë për obligim të thonë këtë fjalë për të hinë në islam. Fjala ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammeden abduhu wa rasulu, shqip, do të thot të besojmë se Allahu është një dhe i vërtet dhe se nuk ka zot tjetër për posti dhe se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është i dërguari i tij. Këtu pak një koment shkurt, se njerëzit të gjithë e dinë shahadetin dhe të gjithë dinë ta shpjegojnë dhe ta përkthejnë shahadetin mirë, po kur e përkthejmë shahadetin themi se nuk ka zot tjetër përpos Allahut. Ne duhet me di që shumë njerëz besojnë zotra të tjerë. Do të thotë ka dhe ekzistojnë zotra të tjerë përpos Allahut, mirë po nuk janë të vërtetë. Ne kemi për obligim kur ta shpjegojmë ose kur ta përkthejmë shahadetin të themi nuk ka zot tjetër të vërtetë përpos Allahut. Sepse ju e dini, tash në histori e kemi lexuar dhe e kemi mësuar se vetëm në Japoni besojnë mbi 1000 zotë. E mos folim për shtetin e Indisë, për disa vende tjera. Do thotë ka zotra të tjerë dhe njerëzit i besojnë zotra të tjerë
duke e ditë se nuk janë të vërtetë, mirë po për fat keq I besojnë. Ne si musliman e kemi për obligim kur ta përkthejmë shahadetin të themi se nuk ka zot tjetër të vërtetë përpos Allahut dhe se pejgamberi Islam është I dërguari I tij. Se I përket shahadetit, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot umirtu an uqatil an-nas. Jam I urdhëruar të luftoj njerëzit derisa ta thonë këtë fjalë. Në qofë se e thonë këtë fjallë dhe hinë në islam, atëherë atyre ju garantohet. Ju garantohet pasuria edhe ju garantohet gjako. Sigurisht se në këtë pjesë të thëtë pën edhe namaz. Të gjithë të thëtë jemi praktikues të namaz, mi pa dhe të dënim të di më shumë lidhër me dëmë e thënjën e namazit. Po, si duhet praktikues? Do të thëtë, si pas ti hadithit, shtila e ditë. Që ka përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë hadith është namazi. Namazi është do thot namazi e lidh njeriu me Zotin e tij. Po la çka pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot sallu kema raeitumuni usalli. Faluni sikur që më shihni mua duke u falur. Në këtu e kemi edhe një gabim se ndonjëherë I tejkalojmë ingerencat ose shtojmë në diturin ose në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Namazi do thotë nuk është gjë tjetër përpos se afrim ndaj Allahu xhaleshan. Allahu e ka shpjeguar domethënien e namazit dhe ka thënë Kur'an qad aflahal mu'minun, vetëm se janë të shpëtuar besimtarët, ata që e besojnë Allahun, alladhina hum fi salatihim khashiyun. Kush janë të shpëtuar ato të cilët në namazin që e falin janë të porulur. Edhe e falin namazin me frikë respekt. Ktu edhe një sqarim të vogël, nuk do të thonë se duhet vetëm të shkojmë e fal namazin, po kur shkojmë ta falim namazin duhet me pas një jetë të sinqertë ndaj Allahut, sepse asnjë punë në Islam nuk pranohet te Allahu nëse nuk I ka dikush. Kushti I parë është sinqeriteti dhe kushti I ditë është nëse e bëjmë një punë që e ka bën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Nëse mungon njëra prej këtyre dy kushteve, atëherë punën vetëm se e kemi bën mirë, po nuk pranohet të Allahu fuqiplot. Allahu xhaleshanu edhe në një ajet tjetër e shpjegon dhe thot inna salate tenha anil fahshai wal munkar. Do thot me të vërtetë namazi njerëzit I largon nga të shëmtuarit dhe të irrituarit. Para çka ke lus musliman që të afrohen në namaz e asnjëherë mos mendojnë të largohen nga namazi, sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot ditën e parë njeriu që do të ringjallët, do të pyetet për namazin. Ai që i ka pas punë të mirë me namaz, do të shpëton. Ai tjetri që ka pas probleme me namaz, ai do të dënohet. Mirë po si do qoftë, unë mendoj që në vendin tonë, ku jetojmë, jemi musliman të mirë, kemi iman, dikush ma pak e dikush ma shumë, duhet I kthehemi fesë rrënjësisht edhe duhet ta falim namazin. Preja ditë që do të fillojmë ta falim namazin, nuk duhet asnjëherë ta lëm, e jo sikur të ne se njerëzit mendojnë se është herët e jemi tri, nuk ka 30 vjetër. Para Allahut jemi të gjithë barabartë. Nuk ka I ri I vjetër, por namazi është obligueshmëri për të gjithë muslimanët. Pikërisht do të ndërlidhem këtu do thotë me temën derisa jemi te namazi. Si mund ta vlerësojmë për shembull atë lërësin e namazit? Ai I cili e lë namazin me vetë dije të plot, si dhe ai nga përtacia do thotë që lë namazin. Para se të folim për lërjen e namazit, vetëm shkurtimisht se te ne jo që I kanë fajt hoxhallart, as gjemati, sikur që I kemi thonë më herët edhe njerëzit e kanë thonë se faj është jetim. Mirë po hoxhallart kanë folë për namazin, nuk e di pse ju kanë mbush menja gjemati se në gjumon askush nuk mungon. Për namazin e bajramit askush nuk mungon. Mirë po kur të ven puna e krahasojnë gjumon me namazin e sabahit, mendojnë se gjumoja nuk banë mulan, e sabahi e drejka I kindia banë mulan ose I të banë një jafe pas të I falë kaza, që nuk është e vërtet kjo. Ne si musliman nuk banë asë njëherë me lanë namazin, sepse djetartë islam janë, kanë I gjma, të gjithë djetartë kanë banë konsenzus, I thonë gjuhën Shqipe, I gjma, se ai që e lën namazin nga emancipimi shumë I ngritur, sepse mendojnë se jemi në shekullin 21, edhe në Evropë, edhe shumë mësim, edhe shumë shkollim, edhe nga një tjetër, edhe namazin nuk shkon. Mirë po ne duke e ditur se
asgjën nuk kemi edhe nuk ka dobi pa namaz këtë botë. Ju themi muslimanve që pa namaz nuk ka fitim, sado që mëson edhe sado që shkollohesh, edhe ku dush shko, nëse nuk i përulesh Allahut nuk ke dobi. Konsenzusi dietarëve ose ato të cilët e mohojnë namazin, edhe nuk e falin namazin, duke qenë të vetdijshëm, ato kanë dalë nga feja islame. Mirpo, ne këtu kemi të bëjmë me njerëz që nuk e mohojnë namazin, mirpo nuk e falin namazin nga përtatësia ose se shumë janë të zënë. Këtu dietarët kanë thonë ose janë dy mendime. Mirpo unë e kam për jo që e kam borx, mirpo ta themi mendimin e Ebu Hanifës, pasi që shumica ose 99% ki vendi takojnë me dhehebin Hanefi, Ebu Hanifia thotë, ai njeriu që e lë namazin sepse është përtatës ose shumë është i zënë me punë tjera, ai mbyllet në burg. 3 dit burgos. Në qofë se nuk i bjen pishmanit, nuk bën taube, nuk pendohet, do të thotë rrinë burg deri sa të pendohet edhe të fillon të falë namaz. Unë edhe këtu i lusë musliman që të kthehen namaz, sepse pa namaz nuk ka dobi edhe jeta jam. Një nga çështjet tjera që përmendet në këtë hadith është edhe çështja e zekatit. Do thotë do të kishim pasur dëshirë të dim pak më tepër se pse i jep zekatin dhe kujt i jep zekatin. Do thot edhe në këtë hadith kushti i treti islamit të në zekjati. Zekjati nuk ka domethënie tjetër përpos se Allahu Xhelashanu nga mëshira e ti e kalon zekjatin që ta japin ato që kanë të holla dhe posedojnë të holla për ato tjerë që nuk posedojnë edhe janë fukara. Do thot nuk ka ndonjë domethënie tjetër përveç se mëshira e Zotit shumë e madhe që ata që kanë të holla tepër e japin 2.5% pasuris për ato të cilët janë fukara. Allahu Xhelashanu thot hudh min emwalihim, i thot pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, merre pasurin nga ato të cilët kanë, hudh min emwalihim sadaka tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, se njeriu që e jep zekatin e pastron pasurinë e vet, e pastron shpirtin e vet, edhe pastaj e pastron pasurinë e vet. Allahu Xhelashanu thot wal mu'minuna wal mu'minat, ose ta themi shqip, besimtarët dhe besimtarët duhet të ndihmohen ndërmjet vetë, të thirrin në fen islame ose të thirrin punë të mira, pastaj të largojnë nga punë të këqija, ta falin namazin dhe ta japin zekatin, sepse me këtë porulesh para Allahut subhanahu wa taala. E kemi obligueshmëri, do thotë është fars, është shart, është kusht i islamit që nëse jemi ose kemi pasuri të japim. Edhe ne kemi për obligim të gjejmë njerëzit që e meritojnë. Mirë po, fetfane që e kanë dhënë dietarët e vjetër, dietarët e mençur, ato që janë për fetva kanë thonë, sicili njëri që nuk ka me dhënë zekjat, i takon zekjati. Edhe nuk ka nevojë me bën shumë pyetje se kujt i takon zekjati, se dihen 8 grupet që i ka përmendë Allahu që ju takon zekjati. Një njeri që nuk jep zekjat, edhe nuk ka mundësi me dhënë zekjat, do të thotë e kemi për obligim me dhënë atij zekjatin. Gjithashtu do të ndërlidheshim këtu edhe me haxhin. Çështja e haxhit, do të kemi sigurisht të kjatë të gjithë se kemi obligim kryer në haxhin. Mirë, po kur bëhet obligim? Atëherë kur ke të hollat, do të ta kryesh me një haxhin apo kur do të kesh mundësi që të shkosh në haxhin? Haxhi është obligim. Allahu Xhelashanu thot: "Wallillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila." Do të thot me këtë ajet argumentojmë se njeriu i bën obligim haxhi prej ditë kur do këtë pasuri. Mirë po, nuk është obligim vetëm pasuri, është shëndeti, është nëse e kemi rrugën të hapur, do shta rrugën është të blokuar. Nuk do të thotë se vetëm se pasuria e bën obligueshmëri haxhin, me qenë njeriu musliman, me qenë bilik, të gjitha këto janë kushte për me e bën haxhin. Mirë po, një problem që na brengos neve si fetar apo si hoxhallar në vendin tonë, ose shumë njerëz kanë mundësi me e bën haxhin, mirë po e vonojnë. Muajel e vonoj, nuk vonohet haxhi, sepse dietarët janë mendimit se ai njeriu që ju ka bën obligim krijerja e haxhit, edhe e vanon për 10 vite, 20 vite. Neve kush na garanton se do të jetojmë 10 vite apo 20 vite? Askush nuk na garanton. Por atë shkak, atë ditë që do të bëhet obligim haxhi, atë ditë e kemi për borx, mendoj jo atë ditë se haxhi nuk është me kur të kemi dëshirë ne, por i ka muajin apo ditët e caktuara.
e ka imnin ai muaj që bëhet hodh dhul hijje edhe dalim në Arafat. Unë I thras musliman dhe ju them kështu, ato të cilët kanë mundësi me shku në haqë, edhe pse shifet se me të vërtet në vendin tonë ja kanë nis njerëzit me dash haxhillokun, ja kanë nis njerëzit me shku në haqë, po se që rish trit, më herët, ose para 50 viteve, para 30 vite ka qene njohtur se njeriu duhet me shku në haqë pasi den penzion, ose duhet me shku plaku në haqë jo I riu. E tash, kur e kanë kuptu njerëzit se haxhilloku është borçi si cilit musliman njëherë njëtë, si cili prej neve e ka obligim të shkon në haqë, prej atë ditë që do t'i bëhet obligim, e as kush prej neve nuk është mirë të avanon këtë obligim ose të alen për më të tjerë, sepse nuk në garanton as kush se sa do t'jetojmë. I thrasë musliman që në që fse kanë mundësi të akrin haqën, letë shkojnë në të akrin haqën se është ibadet apo kusht I katërt e me një transmitin tjetër përmendet se është kushti I pens I fejsi stanë. Agjerimi në muajnë e Ramazanit, dhe të sigurisht se të kanë dëshirë shikuesit të dëgjojnë pak më tepër rrëth shpërblimeve që I takojnë agjeruesit gjithë këti muaj. Po, Ramazani është kusht për të gjithë muslimant që janë bilik, edhe ka dobi, nuk ka sen në islam që e ka bon obligim Allahu e që e ka lan pa dobi. Për shkak se Allahu Gjeleshanu për namazin, për shahadetin, për zekjatin, nuk e ka garantu gjenet. Udhe, une më herët, vetëm ta përmendi, thot, nuk ka mundësi me hi njeri unë gjenet në qëfse nuk e thot shahadetin. Nuk guxon me hinë xhenet derisa devja të hin birën e gjilpërës. Sa mund të devja me hinë birën e gjilpërës? Asnjëherë nuk ndodh kjo. Do të thotë kështu e ka krahasuar Allahu xhelaluhu. Në çonse njeriu nuk e thot shahadetin, nuk e fal namazin, e mohon namazin, e mohon zekjatin, e mohon haxhin, e mohon agjërimin, nuk ka shansa me hinë xhenet. Në çonse njeriu agjëron, me siguri se mëkatet e vogla do t'i falet, sepse shirku nuk falet. Mohimi I namazit nuk falet me agjërim. Se cili kusht obligohet me mu kri në kohën e vetë edhe në vendin e vetë, edhe nuk dalojnë këto. Mirë po, agjerimi, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë hadith e transmeton e buhorejri a thot, mënsa me Ramadane, imanën vë ehtisaben, a njeri që agjeron Ramazanin me iman të plot, afrohet Allahu Gjeleshanu, dhe Allahu Gjeleshanu ja falë të gjitha gabimet e vogla. Me një hadith tjetër thot, prej Ramazanit që e ke kri, deri Ramazanin tjetër që vjen, falën gabimet, ose prej umrës deri ta krish umrën tjetër, falën gabimet e vogla, edhe prej këti Ramazani, deri sa të vjen Ramazani tjetër, falën gabimet e vogla. Lusim Allahun Gjeleshanu që të gjitha gabimet që I dim dhe nuk I dim, se ne mendojmë se I bëjmë disa gabimet që I dim edhe I shofim, mirë po shumicën e rasteve bëjmë gabime, a nuk e dim se jemi duke bën gabime. Sahabët kanë thonë, njeriu kur e bën një gabim, duhet me njerë mu pendu. Ne I të bëjmë gabimet, I të bëjmë haramet, qenë ka I vogël apo I madhe, pastaj mendojmë se vjen Ramazani dhe Allahu na fal të gjitha gabimet, ose prej Ramazan deri në haç, I bëjmë kallaballok gabimet edhe I shkruajmë. Dikon a se shkojnë në haç, unë edhe mendoj se Allahu xhaleshani I fal gabimin. Po, Allahu është I mëshirshëm se thot Ar-Rahmanu Ar-Rahim. Është I mëshirshëm dhe mëshirbërës. Mirpo Dikush e meriton edhe dënimin. Edhe pse ne nuk jemi njerëz që e dënojmë dika ose shpërblejmë dika, mirë po e shpjegojmë atë që mendojmë se është sahi apo është tamam për të gjithë muslimanët. Unë mendoj që Ramazani ka dobitë vetë sepse e ka natën e Kadrit, e ka iftarin, e ka sifirin. Për të gjitha këto Allahu xhallahu e shpërblejnë muslimanin që mundohet mu afrohet të mëshira Allahut. Inshallah. Do të edhe për fund nga ky hadith që gjatë këtyre minutave folëm, dhe të shka mund të gjerëm një mësim, apo dobi I gjithë këti? Dobia me madha është se ki hadith që e përmendëm është një e katërt e islamit. Pa këtë hadith nuk paramendohet edhe islami. Pastaj krejt që ka kanë këtë hadith është obligim. Pa këto nuk banë muslimani asë një hap me e që për para. Shembo, për me e falë namazin, dush me e thonë shahadetin. Nuk mund është me agjeru një muaj Ramazan pa namaz. Nuk mund është ma agjeru një muaj Ramazan vjen fitri nuk e jep fitri, nuk e pastron pasurin. Dhe thot të gjitha kushtet që I përmendem janë të lidhura ndër më vete. Dobijen më të madhe musliman nga ki hadithe e kanë në qëfse e falin namaz. Me qenë se e kanë thonë shahadetin, lidhshmëria më e madhe ndërmet njeriu dhe Allahut është
kur ta falim namazin. Por atë çkaq jo rastisht Allahu subhanahu wa taala e ka lënë me rën sejdë njeriu. Edhe thot në sejdë kur se në kokën tonë qëndron dituria. Edhe njerëzit e brengosen kur e nderojnë dika dhe respektojnë me porulje, sepse porulja i takon vetëm Allahut. Edhe ne i porulemi Allahun sejdë, do thot afrohemi me Allahun. Dobia më e madhe nga kjo hadith nxirret, nëse ne si musliman afrohemi në namaz, nëse e kemi lënë ndonjëherë namazin prej sot e kësaj dite, nuk bën me lënë namazin. Jo që duhet me mohu, sa ai që mohon dal nga feja, edhe kët dobi e kemi që e shpjegoj më herët ato mendimet e dietarëve. Mirë, po unë nuk mendoj që ka njerë këtu si shqiptar, si musliman në vendin ton që e mohon dikush namazin, mirë, po nuk e falin namazin. I thras të gjithë të kthehen te Allahu, të kthehen te suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ta themi fjallën la ilaha illallah dhe këtu pak një 10 sekunda, se fjallën la ilaha illallah ka kushte, edhe këtë dobijen zhenim ka ki hadith, që e mëllë kushti, një prej kushteve të fjallës la ilaha illallah është me qeni drejt. Ne të gjithë themi la ilaha illallah, pak e merë sundimi, një afi sundon njerëzit edhe banshi pa drejt në dajtire. Pastaj fjallën la ilaha illallah ka në nështrim. Cëli prej nejvi i nështrohet Allahut. E themi fjallin la ilaha illallah, nuk e falim namazin. Do të thot, nuk ka nështrim. Nuk jemi të sinqer ndaj Allahut kur e themi fjallin la ilaha illallah, Muhammed Rasulullah. Shumë dobi mundemi të nxjerrim nga, në që fse në premton kohë, ne vazhdojmë, në që fse jo atëher ju Në që më të ishin minutat e fundit, falimderojmë edhe ju për prezencën dhe kohën që gjithet që të jeni së bashku me neve, që të japim të sharime të gjithë të leshikuesve. Shpresojmë që këto sharime kanë prekur të ta, dhe do të ndikojnë që në të ardhmen ti përkushtojmë më shumë fejës dhe thotë sidomos këtyre shtyllave të islamit që jenë përbërëse të njerëzimës në lidhë shmërime a Allahun Gjeleshanu. Të ndërruar shikues, këtë dhe përfundojmë këtë cikl të emisionit. Es-Selamu Alejkum, Rahmetullahi, Barakatuhu. Takojmë sërish në emisionin tjetër me hadith tjetër. Falem dhe rritë dhe njerë. Falem dhe rritë.